Ramës, që mashtron shqiptarët me rrugat çlira, me ordin e lëqe, për të shpifur për presidentin e Republikës. Ndaj nuk ka fytyrë ai të vi në asnjë ballafaqi me presidentin për çdo shpifje që bën për presidentin. Kalojmë tek e dyta, te blerja e votave, shpejto. Ja shikoni si blien votat Shkodër. Ja dhe policët me kamera që bëjnë punën në mënyrë korrekte se kanë marrë informacion. Ja si blien votat Shqipëri, ja kush i blen votat. Bëni video. I kapi policët e ndershëm. Shikoj kanë video emër. Ja ku i keni emrat aty votat, njëri dashka buk. Ja ku i keni me letrën që si mësohen se si do votojnë. Shikoj numrin. Komisari ato. O isni, se ke tani kujt janë këta? Majtën komisariat o vllaj, tash janë këta. Ku bashku? Se ke punë. A u gjajë? Ah. I vjetër për zotën me ble vota. I vjetër me ble vota i thot policia. Ti ka zgjuar. Ha? Po atë janë tinar për. Jo, unë thotë janë të këtij thotë ble ai tjetër, që është makinë me këtë. Me jam, se ke këto këtë. Po ti lutem. Po ti do të thotë, çeni dash nars të shtëpia tetë ton. Po do? Nars, çeni dash të shtëpia tetës. U shan dot. Nars, nars. Po ta gjej më dot. Nuk ka nevojë. Vazdojmë. Vazdojmë tek videot e tjera. Zoti Ramazan, ju mund tuleni dhe atë pa dinje bja jepen i gazetar. E mbyllim këtë, zoti Truka, kalojmë te tjera, se s'kemi kohë. Tani vazdojmë. Pse shkon presidentin Durrës? Kush e krijon tensionin Durrës? E di i gjithë popullit Durrësit. Pse ka tension Durrës? Sepse Durrësi i urren bandat. Qytetaria durrësake nuk i duron dot.